Im samo të shpejt dhe ju atë fjallin ju pres në studio, por jo për të folur për këtë që kaluat, por për të folur për politikë. Shushë, sa më shpejt e dini nga spitali, ju pres në studio. Denit, politikë në Shqipëri është vështirë bësh. Okay. Tu ka politikë rrugatës, politikë hasmërie. Ju e shikoni që presidenti Republikës, apo dhe kryetari opozitës, në solidarizohen me gjithë botën, nuk solidarizohen me një shqiptarë. A, jo, një sekundë, se e kisha pyetje, se për më duke të gjuar historinë tuaj dhe Arashkalova. Nuk ju kanë marë, po thoni që presidenti Republikës dhe kryeministri apo lideri i opozitës nuk ju kanë marë në telefon? Po jo, po më flasë për e njëse për politikë. Po e qartë, po ju kanë marë kolegët tuaj në këto kohë, ju kanë pyetër si keni qenë? Po, shiko Mardonis, ju e keni parë presidenti Republikës që solidarizohet për vdekje që ndodhin në botë. Në shtetet ndryshme, apo jo? Po, pa tjetë, pa. Po, si s'ka thënë një fjalë, më. Po, nuk e kam për asë tim, po, si kur unë, do të ndahesh nga jeta, çfarë do të thoshtë, ej? Pra, e kuptonë që politika është ndarë, ju thoni të bëni politikë, kryetari opozitës më ku është. Nuk e kam se do të thoshtë në krasë për mua, po, e kam si të si në shqiptarë, që do e në shqiptarë të bashkuar, që do e në shqiptarë, që do bëni politikë shqiptarë të ndarë. Unë deli e deputet ishim vasë presidentit, dhe presidenti vetë puf një qëmë në Kosovë, edhe nuk shprejt dhe solidarizohet për një shqiptarë. A, shikoni ku jemi ne, ju thoni bëni politikë. Ta janë në asmëri me një i tjetërin, dhe politika është ndarë Shqipëri, dhe shumë vështirë. Dhe përndaj kam rendu gjithë mund, politika e balë, është politikë vlazërimi, është politikë bashkim, nuk është politikë kjo asmëri, more ti mandatin dhe ti e i likë. Bërë ti këtë veprim dhe e i likë. Ta nuk shkonë kjo. Jo, në fakt edhe jërë, është pak e rëmë kjo që po e dëgjoj. Pra, ju po thoni që këta politikanë që një farë mënyre dalin për çdo lloj gjëje, nuk kanë bërë asnjë telefonat ndaj deputetit dhe qytetarit Adriatik Alimadhi që vuan në këtë kushte? Denis, nuk të lutem, nuk të dëgjova për të dhe pak. Po, jo, po kjo që po thoni është pak e rëndë, pra, ju po thoni që këta politikanë të këti niveli që dalin për çdo lloj gjëje në këtë vend, nuk e kanë marrë guximin ose nuk kanë gjetur kohën për t'i bërë një telefonat, zoti Alimadhi? Po e them publikisht, pra, për e parë, po e them. Unë e kam ndjekur solidaritetin e qindra mijëra shqiptarëve në rastin tim. Kam ndjekur interesimin e shtetit. Kam ndjekur interesimin e çdo deputeti. Dhe po them që ndër të parët deputet që më ka shkruajtur, ka në qenë Stenida Mesi e Shkodrës. Që se kam njohur kur, se kam takuar kur. Po ama ka qenë solidarizuar me mua, o të gjithë deputetit. Pa më vazhdimisht ata janë për shkak të divizës time. Por them që, unë e quaj në rrugë historiale, e quaj që presidenti i vëndit tim, ka presidenti i vëndit tim, vete put një qenë më rënë Kosovë, një qenë, dhe nuk shprehet njerë. Po si më rëzëtrikë, kur unë të ndajmë nga jetë ati do japësh mesaj në shkëbime, po solidarizohet edhe njëri më shqiptarë, një solidarizuar për qytetarë shtetas italianë, ku dimë për gjithë shtetas e Kinës, apo e të tjere të tjere. Qytetarë i opozitës, më jo më larkë të sa për dje, sa madan Kovaci, unë nga jetë a që e kishë, e kisha në gjithë në krevat në reanimacion, në shpërën në shkëbime dhe shumë jetë a bërë. Po qëfar jemi nema, unë e kisha në kuptimin, jo se ka mund të nevojshme, kumëton për ta, sepse nuk mund të mendoj e kush janë ata, por mendoj që politika duhet këtë mënyra të tjera të afrimit të njerë zilëkut, pra të botës shpirtërore, po këti kur presidenti vënditim nuk shprehet për një rast të tim, kur kryetari opozitës, po si mund e të bashkëpunosh me këta njerë? A mund të bashkëpunosh me këta njerë kër janë akmarë? Nuk shtyhet më kërjet shumë, nuk dhe politikë shumë. Zoti Alimadhi, po, unë të falenderoj shumë dhe do doja të vazhdoja gjatë bisedën, po dua që edhe të pushosh sepse është ora e mbrëmjes që të rekuperosh dhe më pas do kemi mundësi të diskutojmë edhe këto shqetësime që ju ndatë. Besoj jemi dakord apo jo? Edhe juve falenderoj me gjithë në kushtet e oksigjenit në thëmë të drejtën, e kam dhënë si intervistë, por ju kam dhënë fjallën sepse kemi qenë një nga gazetarë që edhe unë nuk kam pasur të status, ju më keni ftuar në televizionin tuaj. Më keni ftuar në emisionet tuaja, respekt për ju, për të leshikusit ju,
respekt për gjithë shqiptarët, Denis. Falenderoj shumë edhe unë dhe uroj shëndet dhe le themi një mbrëmje të mirë, një natë të qetë dhe besoj do kemi, do mbetemi gjithë një në kontakt. Falenderoj edhe njerë. Falenderoj, qofshi mirë. Ishte pra kjo intervista e parë e zotit Adriatik Alimadhi, i cili ende vion si që dëgjuat në kushte oksigenimi, e patëm pak të vështirë për të krijuar një lidhje live me të dhe për këtë arsye bëm lidhjen telefonike.